Edhe ja ku erdhëm prap, Me videon tjetër, sa ko kemi live? Kemi një ca Afërsisht, një ca vite. Sa mendon ti? Plot, gjysmë viti. Mos Kemi më shumë. 160 ditë pa video, Ku e ka left kjo? Edhe të gjithë këtë di për çfarë e bërëm? Për suspans. Të ishim gati për këtë video. Për radhës tjetër që do na shikoni, vlla, mund të jemi me fëmijë, me gjëra, me mjekër, ku di unë. Po që, Po të vej, po ta themi kështu, po të vej kjo video 10.000 views, do bëjmë tjetër. Ndoshta, Po s'vajti, we sorry, po. Po vlla, ne e bëjmë për qef, i bëjmë se janë për të bërë, vlla, e kupton? Dhe kemi dhe qef muzikën, edhe ja ku jemi, kështu që dhe në qoftë se ka artista të ri që duan reaction për muzikën e tyre, të na kontaktojnë në Instagram. Pa humbur shumë kohë, ka dalë një bashkëpunim i pazakont, Që s'kish bërë asnjëherë. Po që këto kohët e fundit Hellbot, Hellbanianz, Vinci, Stealthy, po bëjnë bashkëpunime me disa këngëtar. Kjo është me Donin, ka një 3 javë më duket, nuk e di, ka një muaj ndoshta. Kishin bërë një me Butrintina, nuk e di. Atë kemi bërë edhe reaction, duket. E pe që u zu Butrinti, bro. Në kë? Me Erran më duket. E qelluan. U gjithë se shit. Ne, goditi ajo, bro, më duket, vllai Finemit, a diçka tillë, pash një tip live, nuk e di po është fake news, nëse nuk është, na i thoni. S'ka gjë të gjitha. Sa për të bërë, Shurojnë me kohë. Gjëra që qa nuk shëron koha, vlla, të gjitha. Po pa më shumë kohë. Lesi. A ta ulim pak? Hmm? Ta ulim pak. Ti dëgjon hiç, po që Ule, vlla. vetë ke në dorë, po, ha? E ndërtova direkt sepse Se jo, di çfarë është po problemi? e dogjën, Problemi. e dogjën me benzin. E dogjën, o vlla, ka një gjë. Hellbot janë Hellbot, bro, bëjnë këngë nice, bëjnë muzikë të lezetshme për stilin e tyre. Edhe video. Edhe Doni, vlla, po Doni ka dhe një gjë, Doni bën video super crazy. Po. Nuk e di se çfarë me kë është i lidhur, qysh tek që kush është ai që i provon videot e tij, po Ka buxhet, vlla. ka buxhet, buxheti. Buxhet. Book it, book it, 9 milli milli headshot it. Smoke it, shook it, jo e dini mirë kush shumë i fort. Ka shumë ritëm. Po a janë dhe ata në video? No. Nuk Do është një me dalin. kapela aty zakonisht Vinci, ashtu Nuk rrinë dalin ka as pas skena. skena. Në errësirë vin Vinci. Vinci. Pastaj do dalin, pastaj. Po që ka një zë shumë shumë si them, Melodik. shumë, ë? No, po ka si të trash valla, nuk e di, ka një zë shumë të për refrene domethënë është nice. Jo, ka Ade, ky. goxha ritëm. Krejt albumet me single si ofi. Zhurëm shumë po me hinu guxoti. Unë pi kryj ma sa nej pi boti. Jam the future kuptoje o boti. Qunet janë ghetto. Oh. Ghetto. Qunet janë ghetto. Si një unjo, sa ndel në plego. Ghetto. Ghetto. Qunet janë ghetto. Si një unjo, sa ndel në plego. E kanë abuzuar këtë autotune-in, a? Nuk e kuptova zini vlla. Se di unë nuk e kuptova Jo, atë si fjalë. besoj ç'ne Na thoni në komente ça ka të dashur të shprehi me këtë fjalë. Let's go back. Nuk Tash, kuptohet, vetë vetë kemi kemi në shumë Sini, Sini u njoh. Well done. Në komente. We never sleep, life on the streets. Këto mrena rri, nuk dalim për jashta. We tryna eat, life isn't sweet. Hekri me vetës dihet situata. E ka fiksim ta bëj atë kështu kur jep drop beat, ë? E ka bërë të gjitha këngët. Ama E ka signature. Për ata që kanë qef tip gangster music apo ku di unë, Vinci është perfect, bro. Po. Është Personazhi, karakteri është fiks për atë muzikë. E flet edhe qet kështu. Por edhe qëllon ore se kemi ne kështu po. Qëllon o vlla, qa. Po në streets, këto mrena Po ka për që ndryshimin kur futet ai vlla. Se sa rënd bëhet situata. We never sleep, life on the streets. Këto mrena ri, nuk dalin për jashta. We tryna eat, life isn't sweet. Hekri me vetës dihet situata. Dead, tire kush do, next. Edhe me një bulletproof vest. Shqipe dihet gjaku nuk ka uj, red. Jena mësu me pranga në përdur, feds. Sirenat policis, life in the hood të munu mu arratis. Na nuk kena enemies, still on the road with my G's. Ghetto, qunet jen ghetto. Për e mbas ta djen dhe njerëzit. Shqip pasta dhe sak vlla. Arratis. Na nuk kena enemies, still on the dur, feds. Sirenat policis, life in the hood të munu mu arratis. Na nuk kena enemies, still on the road with my G's. Kanë Gucci. Ë? Kanë Gucci. Gucci një sindat. I ka rënë goja dhe Gucci të vlla. Disa ka se parsa shorts sa gjëra ka një vit vlla, ndoshta ka shumë, më ë. shumë. S'ka qa Sa e mori bota e TikTokut e këtyre, u fiksua vlla me Stealthin, pastaj Vincit i thoshte ok, pastaj u kap dhe me Vincin, me One Milli, me gjithë ata vlla, Hellbo se ku dim që janë ata. Crazy. Nuk e di pse, se ka dalë nëpër video, ka dalë nëpër gjëra teorikisht. Ka dalë, ka në goxha, tashin goxha video, është në ca video. Frima shqipe Gucci do të në se mbaj mend cila është kënga. Tani mund të kenë ato problemet e tyre, nuk i njohim ne, më mirë mos të komentojmë gjëra që s'dim, kështu që let's go bro. Qunet jen ghetto. Ghetto, qunet jen ghetto. Sini unjo, senden prego. Sini unjo, senden prego. Qa po don thuj, don luv, don lek, don guns. Qa dush, viti jap direkt. Qa po don thuj, fol shumë, mos ngec. Don funk, don arm, don shqipet vërtet. Nata, qa po don këta del flaka. Qanta, deri sa ta mush nuk nana. Drama, nuk kam lidhje unë me falsa. Harta, tu lëviz veç unë dhe arma. Ghetto, qunet jen ghetto. Ha? Kaq pak. Ai sa duhet. Ne bëj shumë të shkurtër. Crazy, është. E po ndoshta na qanë tre veta se bie dali kënga 50 minuta. Don Johnin e dion se po këndon të refrenin, po dhe Don Johnin fillim nuk është se këndon ai pjesë të gjatë. Crazy shumë pak. Drama, nuk kam lidhje unë me falsa. Harta, tu lëviz veç unë dhe arma. Ghetto, qunet jen ghetto. Ghetto, qunet jen ghetto. Sini unjo, senden prego. Sini unjo, senden prego. Sa kur i kanë këto makinat e policisë në për video. Jo, se gjysmë e jetës ajo ishte. Shiko. Faktikisht ngjante si e shkurtër, e di pse? Sepse ishte fucking e shkurtër vlla. Shumë e shkurtër, Është çfarë 2 minuta e 30 sekonda gjithë video duke kënduar tre veta, i që refrenin, kanë kënduar pak sekonda. Qa ai 10 sekonda bëri steti. Po, e unë imagjino skenën, në futur në studio, i tha jepi vlla, ka kënduar 6 sekonda dhe a posto. Finito. Crazy. That's over. Po që Jo, se kënduar mirë prandaj, të kishim dëgjuar çik më shumë. Po këta Elbos në përgjithësi, po edhe Don Xhoni gjithë këngët ashtu i bën, të shkurtra fare, na 2 minuta e pak, sa arrin 3 minuta, shumë rrallë nëpër këngë, ndoshta e kap më mirë algoritmi. Ndoshta. Do fillojmë të vijmë dhe në videot 1 minutë e 40 sekonda. Sa t'ju përshëndesim me Dam Gulli. Kështu që ja kemi prapë mbas 160 ditësh, ndoshta diçka më shumë. Se po provonim të thenim rekordin që kishim parë. Po, se kështu jemi tipa fare vlla se bëjmë ja 20 video në 2 javë, pastaj ndalojmë 6 muaj, edhe njerëzit ndoshta mendojnë se i përgatisim gjatë këtyre kohëve që nuk futemi. Po jo, e vërteta është që i përgatisim në moment vlla. Ditën që ju shikoni videon, video është bërë Edhe video një herë bëhet. Nuk ka prova kështu. Nuk ka testime gjëra. Kështu që, në qoftë se u pëlqeu video, subscribe te kanali. Ju që se Video keni- pëlqeu ore, po qoftë se u pëlqeu kënga thua. Qoftë se u pëlqeu kënga, subscribe te kanali. Çka ka video? Ju që se keni bërë akoma, na gjeni në TikTok. Na shkoni Follow dhe atje. Na shkoni kush do. Komentoni vlla, na shkoni ku doni, shikoni vetë keni në dorë, shikoni gjendjen sipas mundësive. Edhe atë fjalin që tha Don Xhoni që s'e kuptuam, kush. Që ishte ajo, po, Kush e edhe këta Zini, Sini, Sini, e di, nuk e di. Sine, ndoshta, se morën vesh, po që ju dini më mirë sa ne, edhe ne, shihemi të tjera. Po të jetë bllokuar, është fucked up, G. I Kush e swear to bllokuar? God, bro.